Agjencia e vlerësimit të kreditit Standard & Poor's rikonfirmon vlerësimin për Shqipërinë në kreditin B+ me perspektivë të qëndrueshme. Ministri i Financave Arben Ahmetaj, lidhur me këtë vlerësim, thotë se ky është një tjetër sinjal pozitiv dhe inkurajues që rikonfirmon besimin tek ekonomia shqiptare, e cila sipas ministrit po ecën bindshëm në drejtimin e duhur. Agjencia prestigjioze e vlerësimit të kompanive në të gjithë botën beson se Shqipëria po bën një progres gradual në forcimin institucional, duke veçuar arritjet në drejtim të konsolidimit fiskal, mbështetur edhe në programin e suksesshëm të përmbushur me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Po ashtu agjencia vlerëson se reformat e ndërmarra kryesisht ato institucionale kanë rikthyer sundimin e ligjit, luftuar informalitetin dhe përmirësuar klimën e biznesit. Për këtë arsye konfirmojnë besimin B+ për kreditin afatgjatë dhe afatshkurtër për Shqipërinë, thotë raporti i agjencisë. Standard & Poor's parashikon konsolidimin dhe përshpejtimin e rritjes ekonomike në periudhën e vijim, bazuar në forcimin e kërkesës së brendshme si rezultat i rritjes së konsumit dhe investimeve private, veçon ministri i Financave Ahmetaj. Ndërsa raporti thotë se ne presim që rritja ekonomike në Shqipëri të jetë solide për gjatë periudhës 2017-2020, duke mbështetur konsolidimin buxhetor të qeverisë, pavarësisht rrezikeve të ndryshme me të cilat mund të përballet buxheti, siç janë zgjedhjet e përgjithshme të këtij viti.